shpesh ka ndodhur që qytetarët i kërkohet që ik merr vërtetim të zyra filan ose vërtetim të zyra tjetër. Po çka kemi? Ripa me rak. Këto janë procedura. Kur sill këtë shkresë, sill këtë dokument, dokumentat të cilat në fakt shteti i ka vetë. Pastaj policia to. Etuzia to. Shteti është to. Edhe unë topja. Shteti merr përsipër që ti kërkoj vetë dokumentat që ka vetë praktikisht. Po fillojm pak procedurat. Duket pak, dhe në fakt është pak kjo që është bër, por ai kupton se çfarë po thua po. Ai qytetarët nuk do të jenë të detyruar të bredhin për të kërkuar të dhëna dhe dokumenta në përzyra të tjera të shtetit për të provuar saktësinë e emrit apo të dhënave të tjera në regjistrin e gjendjes kombëtare të gjendjes civile. Ka problem? Si të thamë ai paraqitur prapë? Çuçi.